我们不要呀，我你们对照顾我，你们对照顾我，对照顾我。Dy dit që s'kemi pikën e ujt, slime dos, dush, slime dos dhe robat na morën e në lavatrice, uj s'jel si ri, kanalizimet reja, që bën të mbaj përgjegjësi, a i që ka për këto, ingjineri Këllqyrës, ingjineri Tiranës, pse ta vua juna apo gjithë qyteti, në ditët kori, gusht pa pikën e ujt, është vap o është shmënduri, s'ka ndodhë në u qanë këtu, janë qanë më tutje, për sëri do qanë, unë dje unë byta vetëm tishit, i të rruj merdin lokal. Kush do mbaj përgjegjësi? Tërnatën kam të ndëvaj gjumë, se e rregulluan këta njërë, prapë u qamë të tutje. Ja, kjo është Këllqyra, kjo është ujësiel që i ri. A ujë apo jo? Jo. Sa ditë vajtë? Shka, dënë, asë kishim dhe në dje në ora 10, u shkëput, erë një në basë dite, me periuda ka pasur gjithë dita, me pjashtim të sot. 7 orë ka 8 orë. Pa ujë jebi që dje më gjesë, edhe dhe i tani. Dhe që dite, që e qytet dhe s'ka ujë. Kur u bë gjitha ato investime, gjitha ato para u dirdhë, dhe në zohë dy javë, këtu qajnë tuba. Nuk e di që ku është problemi. Këtë problem dhe të gjithet sa më parë, për asyje se banorët janë pa ujë. Asë ka patur, asë të kërë. Ato qubat qajnë ditë për ditë e janë një standardit, nuk janë të presionit, janë të shkarkime. Ska nevoja, i kini vëndet atë e poshtë. I këshikojni, për ditë qajnë. Tu së ndijet njëri, tu janë... Nuk vetëm dra për e që kanë. S'kemi ujë, tani... Qa të themi neve... Sa bajtë sa ditë? Një dje, unë sot erda nga Grekia dhe doja t'i hedhja një grushtu i sorratit të lajësha i qikë. Nuk ashtu... Mbeta palarë një suratin në mëngjes, se sot erda në mëngjes, erda nga Andea, edhe s'ka ujt. Do me dhe në prerë këtë dje, janë prishur tubat, nuk e dje Andea këtë, po sira nuk dje. Unë rrinë në Italië, herda këtu se ka motra vlezrit, hengra bukta i restorant, ujt në banja nuk kishte, dërën në dilim jash, kështu që këtu kam baruar zhëgje. Kurse në Italia ke hapë rubinetin dhe lujit, jo me pika-pika, po me presion. Ujë ka vajtu ka mbushur në vjosë, për banjë, për se po flasim shu, edhe me qekele u lamë sot në mëngjesë, me kanache. O ndodhë shpesh kjo gjarë, jo? Tani neve ndodhë shpesh, nuk dim gje, po dhe njeri u s'ka siguri, jo ato të bacione që janë vërë plastik, nuk mbajnë në ngjitje. Nuk e mban ujë me presion, po që kur është bërë ujë me sahate në për shtëpira, neve për në qajnë tubat. Se nuk ka njeri që të lejë qezmat hapur, ditë e natë. Se janë para ato. Ujë sot? Ujë ja s'ka patur, as do ketë në Këllqyrë. Pse? Se Këllqyra ka mbaruar, se s'ka njërës. Po këtu është bërë investimit disa milion euro? Po i fusim për gjepa, ula. Qartë të themi? Apel, duha të rojmë sa më mirë të napim bukë, ujë, të rojmë mirë se mi plejkë, pensionista, duham në një lulishtë të rrimë, mos të vojmë. Për ujë të vem në lumë, mbushim, lajmë i bëjmë dushë, vim lartë. Ta niti për ujë që të kemi 3 ditë pa ujë, që në Itali, kur vajta njërë të dimë, smushën asë 3 minuta, se më punon vlaj mua, u fut thela i atje, sa herdi ujtën për... Kurse këtu,
nuk e hapin gojnë edhe pa buk të rinë të qupë, këtu nuk e hapin se janë lidhë si rënjë të prishit. Dë ditë po bëjmë pa unë, ishë në gordën për unë, dhe po vina përmeti të një për unë, dhe bëjmë pa unë. Unë kam dy fëmi të vegjil edhe sot e kësaj ditë edhe më rreth, në gjatë kam bajtë rujë në kra. Dhe në pagesat në bashkinë e kërësyrës jam shumë i rregull në pagesë dhe në energji. Dhe tani unë do lajmë, do shpëlajmë fëmijët, i kam të vegjel, do lajmë, do shpëlajmë. Tani unë të mbaje ujë në kra dhe bashkia nuk bën levizje të pamundra për rrethin e kërësyrës apo fshatrat dhe qa janë për rreth. Është shumë e fëndusme, shumë e gabushme për atë që është në atë karike. Jeni shpesh pa ujë? Po. Rreth kemi ndajnë 3 muaj, 4 muaj, 5 muaj, se ato tubacione janë bërë në rrethin e kërësyrës janë të dopta. Lekët që paguajnë populli kërësyrës komplet, kalojnë në përqepat e tyreve, nuk kalojnë për taksat e shtetit. Më kupton? Kaq kësha.